Përshëndetje. Mendova sot të bëj një fërgesë tradicionale dhe pikërisht fërgesë me speca, domate dhe gjiz. Është një fërgesë që ka shumë pak produkte, por ka një shije të mrekullueshme dhe besoj gjithë secili në familjet tona e përdor dhe e ka provuar këtë fërgesë. Atëherë do të më nevojiten speca, jeshil ose të kuq, sipas preferencave tuaja, të cilat më përpara i kam pastruar, pra i kam hequr farat dhe fare pak bishtin. Gjithashtu do të përdor gati 800 gram apo deri në 1 kg speca, por kjo është në varësi të personave që jeni në familje. Gjithashtu do të përdor 4-5 domate mesatare, 4-5 thelpinj hudhër, në fakt unë kam hudhrat e mdhaja, do të më duhen 250 deri në 300 gram gjiz, pak kopër, diku te 2-3 lug kopër, vaj, kripë dhe piper. Atëherë do të vazhdoj, speca do t'i ndaj në gjysëm dhe më pas do t'i coptoj në këtë lloj madhësie. Nëse dëshironi mund t'i prini dhe më të vogla, apo edhe nuk mund t'i prini fare, pra mund t'i lini të plota. Kjo është në bazë të asaj çka ju preferoni dhe pëlqeni, por kështu janë më komode në momentin që do të konsumohen. Atëherë i largojmë specat. Dhe ndërkohë do të merremi me domatet, të cilat do t'i pastrojmë, pra do t'i heqim edhe lëkurën, sepse në momentin që do të zihen, atëherë do të dalim mbi fërgesë lëkura dhe nuk është as e shishme, po as e hishme për syun. Atëherë vazhdojmë dhe largojmë lëkurën dhe do t'i presim në kubik. Mund t'i prisni në fakt edhe në blender, pra t'i bëni pure, por kështu është disi më e këndshme, sepse nuk duaj që të humbas fare domatja, por duaj që të ndjehet pak, sepse edhe kështu si që është, ajo do të rritet plotësisht dhe nuk do t'jetë fare problem madhësia në të cilën ne kemi prerë domaten. E vendosim edhe domaten në një tas tjetër, dhe ndërkohë do të merremi dhe me hudhrat, pra thelpin të hudhrës do t'i presim në shirita, mund t'i bëni në kubik, mund t'i linë të plota si që janë, gjithmonë janë opcionale disa gjëra në guzhinë. Unë po i pres kështu në shirita. Hudhrën do t'a vendosim në fillim sa të aromatizojmë vajin, më pas do t'a largojmë. Në këtë madhësi po i preson, nëse keni hudhra të vogla, atëherë duhen gati 6-7 copë, sepse hudhra jep shumë lezet dhe shumë shije kësaj fërgese. Gjithashtu mund të përdorni edhe vezë për këtë fërgesë, por në fakt nuk është tradicionale me vezë. Atëherë vazhdojmë duke vendosur tenxhere në zjarr dhe duke shtuar pak vaj ulliri. Ka shumë shije kjo fërgesë me vaj ulliri, kështu që ju sugjeroj të përdorni vajin e ullirit. Sa po vaj të marrë një nxehtësi, pra jo shumë i nxehtë, të filloj të digjet dhe të lëshoj tym, sepse ikin të gjithë vlerat e tij, por sa të marrë një nxehtësi, do t'i hedhim edhe specat, të cilat do t'i lëm derisa të marrë një ngjyrë të lehtë, pra jo të na digjen, por të ulin vëllimin dhe të marrë një ngjyrë të lehtë. Kjo është edhe ngjyra që duhet, nëse ju i doni më të skuqur, atëherë mund të vazhdoni të skuqni më shumë, por besoj që është mjaftueshëm kaq. Do t'i largojmë dhe në të njëjtën tenxhere do të shtojmë domatet. Nuk ka nevojë për të shtuar akoma vaj tek tenxherja, sepse kjo do t'a ndihmojë shumë që domatja të zbutet më lehtësisht. Vetëm do t'i shtojmë në të krip, pra mbi të krip, dhe më pas do të jetë shumë e lehtë për t'u tretur domatja plotësisht. Më vonë pastaj sikurse do të shikoni në video, do t'i shtoj edhe pak vaj ulliri. Shtojmë domaten. Pasi kjo fërgesë aty e ka atë lezetin që të dali pak yndyra sipër. Shikoni si është tretur domatja. Në këtë moment do t'i hedhim edhe specat, më parë unë i hodha edhe hudhrat. I shtojmë specat. Japi një kavërdisje të lehtë. Nuk duhet i lëmë shumë sepse specat janë të skuqur, pra janë të gatuar. Vetëm një kavardisje të lehtë sa të bashkohen shijet, pra domatja me specin. Në këtë moment do t'i hedhim koperin. Mund përdorni dhe majdanoz, po mua më rezulton që me koper ka një shije më të mirë, të paktën për mendimin tim dhe për shijet e mia. Atëherë shtojmë koperin dhe sërish e përzijmë. Kjo fërgesë do pak spec të kuq pikant dhe pak piper të zi, por unë nuk po i shtoj pasi këtë fërgesë, pra këtë gatim do ta shërbej edhe për fëmijë të vegjël, por nëse nuk keni fëmijë të vegjël, atëherë mund t'i shtoni piper pasi i shkon shumë piperi.
Atëherë tani që ka filluar të zjej, pra i hodhëm dhe pak fare ujë sa për t'i bashkuar më shumë. Dhe sikur se dhe shikoni, masa është shumë e plot, pra lëngu shumë i plot, i trash, pikërish në momentin e fundit, në 2-3 minutin e fundit, do të shtojmë edhe gjizën, jo më përpara, sepse gjiza do të në lëshoj ujë dhe do të aprish komplet fërgesën. Do t'i shtojmë gjizën dhe do t'a përzijej mirë dhe do t'a lëmë për gati 2-3 minuta, pasi këtë fërgesë do t'a fusim edhe në furrë. Shikoni në këto moment që yndyra ka ndalë mbi fërgesë, tregojnë që ka përfunduar dhe është gati për në furrë. Por nëse nuk do t'a bëni në furrë, pra nëse nuk do t'i ipni një faqe në furrë, atëherë në këto moment mund t'a fikni sobën dhe mund t'a shërbeni. Unë do t'a fus në furrë, në këto tasat e baltës, mund të bëhet në tasa individual, mund të bëhet në një tepsi për të gjithë familjen, por unë për shërbim me tasa individual pasi është më këndshëm dhe duket sikur ka më shumë shije. Aq më tepër nëse vendoset në furrë vetëm në pjesën lartë të furrës, sa për t'i dhënë vetëm një kore, sepse ajo është e përfunduar tashmë, por ajo koreja që do të marrë sipër pra një faqe të lehtë sipër do t'i japi shumë shije. Do të mbushim edhe tasin tjetër dhe ndërkohë furrën e kemi parangrohur dhe në momentin që do të fusim tasa do të lëmë për gati 10 deri në 15 minuta në varësi të nxehtësisë së furrës suaj, pra të forcës së nxehtësisë së saj, por në furrën time për gati 15 minuta edhe çdo gjë përfundon. Edhe yndyra duhet të jetë mbi fërgesë. Shikoni pra, vetëm në pjesën lartë. Për 15 minuta fërgesa përfundoi dhe sikurse dhe shikoni ka marrë një ngjyrë shumë të bukur dhe patjetër është edhe shumë e shijshme. Ky ishte edhe sugjerimi jon për sot, një gjellë tradicionale dhe gjithashtu një gjellë me shumë shije dhe me shumë pak produkte. Ju sugjeroj ta provonim dhe nëse ju pëlqen, atëherë mund t'na lini koment për shtypjet tuaja. Ju falenderojmë shumë që na ndoqët. Kalofshi bukur në vazhdim.